Jori Deli bën një video me një bebush të vogël në krah dhe shpreh dëshirën e saj që kërkon të bëhet mami. Kërkon ndihmën e hallës se me këtë të bëj një bebush. Pra me sa duket, kuptuam që është duke bërë një shaka. Gjithsesi fëmia i shkon shumë në krah dhe tashmë duhet që patjetër t'i gjejmë edhe një të dashur që Jori të ketë mundësi dhe të realizoj ëndrrën e saj të jetë mama.